kurse përpiqesh që të jesh ta mësosh atë se si të bëj politikë në Tiranë, natyrisht që do të hasësh në pengesën edhe në kundërshtimin e tij. Në anën tjetër, alianca e Edi Ramës me Vučićin që në dëm të Kosovës nuk është një gjë që nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e Ballkanit. Gjithmonë ka pasur një aliancë kundër Kosovës mes të Tiranës dhe Beogradit, edhe në kohën e Enver Hoxhës, sidomos po edhe në kohën e Zogut, edhe në kohën e Sapo Shtëptanit, janë kjo që kurdis shteti shqiptar u kurdis në mënyrë të tillë që Kosova të sakrifikohet. Dhe nëse ndonë do njëherë pushtimi Kosovës nga anë e Serbisë, aje nuk do të ndodhe direkt që forcat sërbe të futen në kufijen e mërdarës e në atje një pika tjere në dhevi barë dhe se kudo, dhe të futen në Kosovë, por pushtimi Kosovës në ndodhe ashtu që së pari ushtria e Shqipërisë do futet në Kosovë dhe pastaj do t'ja dërzoj Kosovën Serbisë. Qartë, kurimi Zotri Spahiu, te kryeministri, siç ka ndodhur në vitin 1945. Kryemi te kryeministri Kurti, përveç mos pjesëmarrjes në procesin e Ballkanit të hapur, ka kërcënuar se do të kthejë edhe reciprocitetin me Serbinë e edhe padinë për gjenocid. Si e komentoni ju këto deklarata? Po, për me bërë reciprocitet me Serbinë, duhet me bërë reciprocitet edhe me Shqipërinë, edhe me secilin vend tjetër. Në fakt, është qesharake kërcënimi me politikë reciprociteti, sepse reciprociteti do duhet jetë i vetë kuptushëm në raportet ndërkombëtare, në raportet me fqinë. Kështu që nëse nuk duhet, po më dojësare që përmendë reciprocitetin dëmton Kosovën. Në fakt, a i duhet të bërë reciprocitetin dhe të mos flasë për reciprocitetin. Qartë, me që edhe jeni një veteran i gazetarisë në Kosovë, Zotri Spahiu, po ju pyesim edhe për atë të cilën Asociacioni Gazetarëve të Kosovës po e vlerëson të papranueshme sjelljen e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama në raport me gazetarën nga Kosova që ishin pjesë e konferencës me kancelarën gjermane Angela Merkel. E në këtë konferencë pjesë rëndësishme diskutimit ishte edhe Kosova dhe sipas kolegëve tanë, Zoti Rama është përkujdesur që të mos lejoj gazetarët kosovar të bëjnë pyetje për zonjën Merkel. Një ndarje e tillë për nga priardhja e gazetarëve në një takim ndërkombëtar është akti papranueshëm, ndërkohë që edhe sekretari i përgjithshëm i Federatës Evropiane të Gazetarëve ka reaguar kundër veprimeve të Zotit Rama, po e citoj edhe këtë, tur për kryeministrin shqiptar Edi Rama, i cili qëllimisht i injoroi pyetjet e gazetarëve nga Kosova. Federata Evropiane e Gazetarëve e dënon këtë segregim shokues, ka thënë kështu Ricardo Guterres, na tregon tani Zotri Spahiu, cili është komenti juaj për këtë që ndodhi sot. Po, mirë jo ka bo. Në fakt, gazetarët kosovarë,